Shikoj shavoglushin me flok të bardh, si e quaj Shimna, Piro, të riun 16 vjeçar nga Korça, baba i cilit lënkonte në burgun e Burrelit. I dënuem për tentativa ratisje në Greqi, voglushi Piro ishte i burgosun i më i dashtun i kampit. Historie jetës ti ishte pabesueshme, e shtypja që ushtrohej mbi familjen e tij ishte tej toksore. Të gjithë, prindër e fëmijë, ishin në burgje ose në kampe për qëndrimi. Shikojsha flokët e këti voglushi martir, zbardhue para kohe, në këtë moshën dhe fëminore, e nuk u bindësha se një qënjerëzimi këtil kishte origjin shqiptare dhe se popullim shqiptar kishte ra aqë poshtë sa të kryon të fatkeqësit të këtila për te i kufive të mundësis njerëzore, me shpjegue. E vetëm për Piron, regjimi i tiranis komuniste duhej akuzue e dënue. Një dit njau ajo që nuk pritej, në një qast revoltimit pa përmbajtun, një mani, burri Tropojan që më kishte dhanë kapotën me umbulue natën e parë në kamp, i dha një shuplak në fytyrë brigadierit tonë, aq të randë, sa që a i mbeti në vend, pa fjalë, pa lëviz nga tronditje e psueme. Në mes një heshtje e të plot të gjithë brigatës, burri guximtar kërcnoi, po të raportosh në komandë do të marrë shpirtin. Askush nuk nxori za. Brigadieri shikoi rreth rrotull, uli kokën e doli jashtë nga kazerma. Përsëri asnjë zë, por heshtjen e madhe mbulonte një valë gëzimi e përgjithshme. Ishte thyë akulli i frikës. Brigadieri që na torturonte, nuk ishte mai paprekshëm. Efekti psikologjik i shuplakës nuk mund llogaritej. Në veten tonë ndiheshim sikur muri hekur që na rrethonte nuk ishte i pathyeshëm, po linte një hoviri guximi që na trimnoi të gjithëve me rezistue. Shuplaka ishte e revelacioni hovit shpirtënor që lindi nga guximi i egër i viktimës në ballafaqime torturuese. Akte të këtilla guximtare shpërbleishin orët e gjata të poshnimit e të frikës. Ata rivendoseshin në pjedestal të nderit dinjitetin e njeriut li, tanit në përkëmbur. Jam dëshmitar okular i jetës në ferrin fashist dhe komunist në Shqipëri, jo si politikan apo personalitet i makropolitikës shqiptare, por si student, si i ri që undërgjegjësova për rolin tim, në atë kohë dhe në atë vend, nga dashnia për atë dhe dëshira për liri. Kjo rini që po derje i mbrapa telave me gjemba përfaqësonte për shtypësit pasqyrën e ndërgjegjes shqiptare, thelbin e një ideali që komunistët kishin tradhtue, simbolin e pastërtisë së mendimit e të qëllimit të aktit të revoltues. Kjo rini e burgosun si një vekim diellori pa përmbajtur, verbon të sytë të tyne të mbyllure të pa fuqishëm me pa botën e krimit, e lëkun të bindje në tyre. Deri në dyshim, në tiraninë e kuqe, lufte e njeriut kundër njeriut ishte një akt që theu në mënyrë më të pafalshme këtë angazhim fisnik. Ajo luft ishte një akt që në mënyrë të pashmangshme degenerohej në shtypje, në vdekje, në shkatërim. Sa më shumë e gërsohej regjimi i terrorit, aq më shumë shtohej bindja jonë se komunistët shqiptar nuk do të na falin kundër shtimin tonë dhe se jeta jonë në burg do të zgjatej pa mbarim e në vuajtje për herë më të mëdha. Në burg, në kamp, në vuajtje të përbashkët. Solidariteti të shtypurve kalonte dimensionet artificiale të politikës ditës e i the bazat për ndërtimin e shoqënisë mbi vlera njerëzore të së cilit prej nesh si individ e qytetar të lirë. Në kamp më forcoi bindja se në mesin ton kishte brumë që gatuante një të ardhme të mirë, kishte qytetar në gjendje me formuar një shoqëni të lirë. Gjatësia e kanalit që hapnin për tharjen e kënetës rriti shumë largësim prej kampit. Gjatë kthimit në mbrëmje, rojet na rrahshin me shkopin që të shpejtojmë hapat, të dobtit mbeteshin gjithmonë mbrapa. Një mbrëmje, një fatkeq pranë meje u rrëzue, pa mujtë me ecë më gjatë. Unë ndala, një kraj fuqishme ngriti në kamp, e morëm së bashku mbi supatan deri në kamp. Ismuri nuk fol. Thirrëm infermierin që e buri në spitalin e kampit. Mbas darkës shoku im, një blonjat që miqësova me takimin e parë, e unë shkuam te Ismuri. Ishte i ngrim, e puthëm në ballë viktimën që nuk i dishim as emrin, e u larguam. Pak ditë më vonë një tjetër fatmier në moshë mesatare trup të dobët, torturohej nga rojat, që e detyrojshin me mbajt në kurish një qerë të bushur me balz. A i qëndroj pa, kam bët ju dridhen, e ma në fund ra në gjuni, rojet e rahan, a i nuk në zori za. Shoku vlonjat më shpjegoj se ishte nga Vlora, ishte profesori shkollës tregtare. Edhe Krajli, si që e kjua ishim të gjithë, njenin nga shokët më të ngusht, u kuput në kanal.
Kishte mjaft kohë që vuante nga një problem në kampën e djathtë. E vendosën mbi grumbullin e dheut në pritje të kthimit në kamp. I mbajtun mbi supetona me turne. Grupion e shqiptoi nga të rrahunat e policëve. E dërguem në infermieri. Mjekun ata se ka nevojë për mjekime, që ai nuk ishte në gjendje me i dhanë. Pak ditë më vonë e tërhoqim nga kamp. Krajli ishte një student i ri si unë, që rezistoi torturat e sigurimit me një guxim jashtëzakonshëm, e u dënua me 5 vjet burgim. I gjatë me truk, natyrë shkathët, zemrat, por shumë i shoqënueshëm, a i gëzonte simpatinë e gjithë shokëve. Për ne a ishte një shok i pasvëndësueshëm që asnjëherë nuk humbi humorin në ditët më të vështira. Me ardhjen e vjeshtës puna në kanal u vështirësue, Balta na muloi në rrugën në punë, plotësimi normës u vështirësue e dënimet pa bukë, pa ujë u rritën, rreshti fatxezve ishte gjatë. E uritur i hiqte bukën nga goja, për ata që rrezikoheshin me vdek nga uria. Çuditërisht me këtë shtrëngim brezi që na imponohej, gjeshim lehtësimin shpirtëror që na jepte frymë e solidaritetit. Të lindur mes të mjerëve në kamp, presioni i policëve u rrit. Të rrahurat u shpeshtuan e viktimat e dërmueme nga druni e puna, ktheheshin mbi krahët tona çdo mbrëmje. Ma në fund u bë pamundshme puna në kënet. Ujnat e kodrave filluan me mbush kanalin e na zhyteshim deri në Bresnuj që në mëngjes deri në darkë. Në fund nëntorit puna u ndalue, të burgosunit sprazën kampin e u kthye në burgjet përkatëse me kalues tin në dimnit. Ishim të këputur nga lodhja e të uritun, por kishim bijetue. Në burg jetëm shok të smur, në një gjendje edhe më të keqe. Disa kishin vdek, kërkova avokatin plak me cilin bisedoisha, por nuk e gjeta, ishte lirue prej burgu. Djali i tij 17 vjeç pardhoshi, ishte vranë në kufi, në një përpjekje me uratis në Jugoslavi. E kisha njof djaloshin e ri, studentin entuziast, e kishte organizue grupe studente në gjimnazin e Shkodrës për veprime antiqeveritare. Mbas vrasjes djaloshit e dy shokve ti të një moshe, fillova një proces vetë kritike që më solli në përfundimin se dheu ku kishte ra dëshmor grupi trinjve nuk vlente sa gjaku i derdhun edhe se toka që ishte tashmë vorri i tyre nuk mund t'ishte atë dheu im. Tashti mbrapa për mua atë dheu do t'ishte vendi i lirë, vetëm ai që u shtjen rritrinin e vete jo ai që i han për zgjalli, si lugati i tregimeve të vjetërsisë. Në moshën tuaj o djel mosha 17 vjeçare pa jetë, nuk lëshohen breshnit e plumbave të mitrolozit Mishngranës, ashtu si ngjet sot në Shqipërinë komuniste, burgun tonë e kambullu e uria, për munges organizimit burgosurit nuk mora racion në bukos, dit në largimit nga kampi, as në burg, dit në ardhjes, të nesërmen, buka erdi vonë, mas dreke, të lodhun e pa ushqime, munges e bukos para për dy dit ishte grushti fundit, një ndjenjë frike, se çdo gjë bahej me qëllim. Për torturimin ton të matejshëm, ishte përgjithshme. Takimi me familje të shty për njam, shpresa për ushqim nga familja u shue, fytyrat shtërmbrueme nga vuajtjet e gjallë, silleshin në përdhomat e burgut si hije pa drejtim, ishte një skenë kopshme, rojet ishin të pamëshirshëm, rregullat e burgut shumë të rrepta, e aftësia jonë me përballue këtë ferë mbi tokë e dobësueme, edhe ditët e dënimit janë të gjata, ato dimrit sidomos janë të pambarim, të padurueshme në dhomat e errëta të burgut ton të vjetër. Ishte rrëfimi autorit Samir Repishti publikuar nga Balkani Web, referuar memorie.al. Edhe s'mund të ishte ndryshe, sepse kjo ishte fytyra e komunizmit shqiptar.